Rusia thot se ka zhvendosur disa nga njësit e saj ushtarake larg kufirit me Ukrainën, por presidenti Joe Biden foli me Amerikanët për situatën e rëndë të martën, duke thënë se Shtetet e Bashkuara nuk i kanë verifikuar këto pretendime. Fakti është se tani Rusia ka më shumë se 150,000 trupa që rrethojnë Ukrainën dhe Bielorusin për gjatë kufirit të Ukrainës, dhe sulmi mbetet sigurisht i mundshëm. Presidenti Biden gjithashtu ju drejtua drejt për drejt popullit rus, duke thënë se ata nuk janë armiki Amerikës. A i tha se 77 vjet më parë, Shtetet e Bashkuara dhe Rusia luftuan krah për krah për të dhënë fund luftës më famkeqe në histori. Lufta e dytë botërore ishte një luftë domosdoshme, por nëse Rusia sulmon Ukrainën, do të ishte një luftë zgjedhur nga Rusia, një luftë pa shkak, pa arsye. Këto gjëra nuk i them për të provokuar, por për të thënë të vërtetën, sepse e vërteta ka rëndësi. Ndërkohë në Moskë, presidenti rus Vladimir Putin u takua me kancelarin gjerman Olaf Scholz të martën dhe u tha gazetarëve se është gati të vazhdojë të punojë me perëndimin për të ulur për shkallëzimin e tensioneve rreth Ukrainës. Kancelari Scholz u tha gazetarëve se deklarata e Rusisë se po tërheq disa forca nga kufiri është një shenjë shpresëdhënëse. Das will ich doch sagen. Për brezin tim, lufta është bërë pa imagjinueshme në Evropë dhe ne duhet të sigurohemi që të mbetet e tillë. Është detyra jonë dhe misioni ynë si drejtues shtetesh dhe qeverisë të parandalojmë një përshkallëzim të luftës në Evropë. Frika e një sulmi mbetet e lartë, pasi Ukraina tha të martën se faqet e internetit të Ministrisë së Mbrojtjes dhe Forcave të Armatosura të vendit, si dhe faqet e internetit të dy bankave shtetërore u goditën nga një sulm kibernetik, ndoshta me origjinë nga Rusia.